Schneeke, Veselinko Prenzen-Briaschwa. Mă gazetarăt, focus în sopun, do de acord în cursus, da, în generatorul. Iar în ca fărătare de Republica Democratică, să de celebration. Mire, Dita. Shqiprin. E kanë ngërthyrë si një gafore të mershme, aferat korruptive të Edi Rams, qeveritarve dhe anturajit të ti familjar. Skapi partis po bën gjithçka për të mbyllur aferën e djegësave, për t'ja ushitur shqiptarve si aferë e disa në punëzve, punojzve të kësaj si përmarje gjigande krimi ekonomik të Edi Rams, Enjola Gacit, Arben Ahmetit, Erion Velis dhe Lefter Kokës. Gjithçka, çdo hap që bëhet, bëhet me qëllimin e vetëm për të mbrojtur Edi Ramën nga krimi që ai personalisht ka kryer. Incineratorët janë si përmarje direkte Edi Rams, Enjola Gacit, Arben Ahmetit, Erion Velis dhe Lefter Kokës. Janë sepse Edi Rama për të mbushur thast me euro, për të përvetësuar zbashku me grupin e ti mafios, grupin e strukturuar ose organizat e strukturuar kriminale të përbër nga personat që numrova, pranoj të firmos në kundërshtim flagrant me ligjit e vendit, në kundërshtim flagrant me qëndrimin e autoritetit kombëtar të prokurimeve publike, i cili i thot me shkresë të veçantë dhe në mënyrë të përsëritur se procedura negociate mbyllur nuk ekziston në ligjin shqiptar. Ekziston, me fjalë të tjera, vetëm në kodet e mafjes. Pavarësisht nga kjo shkresë, lakmia, babzia, pangopshmëria për vjedhje, për para, e shtyn kryeministrin e vendit të firmos pam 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 me fap fap fap, si do të deklaronte në komisionin parlamentar. Skapi partis përpiqet të mbulojë këtë krim të shëmtuar të Edi Rams, Arben Ahmetit, Enjola Gacit, Erion Velis. Përpiqet të mbuloj, por nuk e mbulon dot, se përveç firmës antiligjore, që Edi Rama vendosi për nërmarjen e ti, a i vendosi zbashku me Agacin dhe Ahmetin të fuz duart e ti të zeza në fondin rezervë të këshillit ministrave dhe të transferoj para në Ministrinë e Mjedisit për incineratorin në një kohë kur ajo nuk kishte qovë dhe 100 darkë të vetme për këte objekt. Edi Rama është përgjegjës më kryesor, sepse
ka pranuat firmos një kontrat për vetën e ti, që nuk ekziston. Nuk ekziston në asnjë kontrat tjetër mbi tokë përveçse në kontratën që ka firmosur Edi Rama. Ky nen edhe njëherë ja u lexoj që t'ja u përcillni shqiptarve. Pamundësia e heqjes dorë nga kontrata. Asnjë dispozitë kësaj kontrate nuk bën të mundur të heqni palëve nga kontrata. Dështimi i secilës palë për të përmbushur detyrimet e kësaj kontrate, pra ikën Rama, qeveria që vjen mbrapa duhet detyrimisht të derdh paratë, këtu është gjithë morali i kësaj. Të kësaj kontrate nuk do interpretohet asnjëherë si tërheqje nga kontrata, apo heqje dorë nga e drejta apo detyrimi që rrjedhin nga ajo. Vetëm hajducia i mund të firmosë një kontratë si kjo. Nuk ka kontrat që nuk zgjidhet përveç kontratë e normalis Edi Rams. Edi Rama edhe njëherë s'ka kryer një vepër penale që nuk vepron dhe s'ka s'mund ta shpëtoj kur Edi Ramën. Është më mirë të veproj skapi se sa të veproj në qyetar të bëj një gjyqë publik Edi Rams. Sa i gjyqë do tjetë i pashmangshëm. Edi Rama ka firmën e tij mbi një bonus që jep një sipërmarrje që nuk ekziston të mbi tokë. Një sipërmarrje që merr bonusin me datën 7 dhjetor të vitit 2016, dhe vetë krijohet në gusht të vitit 2017, 8 muaj mbrapa. Por, i kapur përfundimisht si drejtues një organizate kriminale të djegësit, ai vazhdon në parimin e krijimit të dominancave me afera tjera shumë më të mëdha.